Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi ka zhvilluar një takim me socialistët e Shkodrës mbi rienergjizimin e partisë. I pyetur në lidhje me thirrjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj në SPAK, ai është shprehur se SPAK-u apo Drejtësia e Re është produkt i realizuar me vullnetin dhe votat e Partisë Socialiste. Ai ka theksuar se socialistët janë të hapur dhe nuk gjykojnë dhe nuk komentojnë asnjë veprim të Drejtësisë së Re. Apo e gjithë Drejtësia e Re është një produkt i realizuar me vullnetin dhe me votat e Partisë Socialiste, një Drejtësi e Re e cila këtë do duhet ta rinte në sy të opinionit publik. Pra të gjykoj në çdo rast në cilën gjykohet se ka nevojë për të analizuar, studiuar, verifikuar dhe më pasaj gjykuar. Pra s'kemi asnjë shqetësim përsa i përket asaj çfarë qytetarët duan në fakt në vendin tonë, që të ketë një Drejtësi e cila parimin e parë ka pashëndetshmërinë. Pra, ne do të jemi të hapur dhe nuk do të gjykojmë dhe nuk do të komentojmë asnjë veprim të Drejtësisë së Re. Ndër të tjera, Klosi ka deklaruar se në lidhje me reformën e drejtësisë, ajo ka ngjecur për shkak të vullnetit të opozitës, teksa tha se është e pamundur të realizohen votat e emigrantëve apo depolitizimi i komisioneve zgjedhore. Ore është reforma një kodi elektoral i cili kërkon 84 vota në parlament dhe ligjvënësi kur e ka ndërtuar kushtetutën dhe ligjin, ka menduar që do të ketë forcat përgjeshme politike, cilat do duan të ulen në tryezë, të negociojnë mes tyre, dhe të marrin vendime për sa i përket ligjeve të rëndësishme të vendit. Mungesa e vullnetit nga krau i opozitës na la në një situatë e cila tashmë i është drejtuar parlamentit dhe besoj fort që parlamentit do të ketë vullnetin me 84 vota për të realizuar disa problematika që kanë të bëjnë me reformën zgjedhore. Ndër të tjera, Klosi theksoi se Partia Socialiste po punon për zgjedhjet e ardhshme të vitit 2025 që të marrë edhe mandatin e katërt.